është impresionuese ngjarja që do Europej. Bëhet fjalë për marrjen e gjakut nga një grua. Ngjarja zhvillohet në lartësinë e Alpeve Shqiptare dhe çuditërisht publikohet në librin Një vëzhgues në lindjen e afërt, botuar në Londër në vitin 1907. Ilustruar dhe me fotografi, bëhet fjalë për mrikën, e cila mori gjakun e burrit saj. Edhe veti paret e kësaj gruaje, për cilë kaj besnikërisht në fotografi, tregon hir dhe ashpërsi. Për mes vështrimit saj shpues dhe të branat, autori librit dhe fotografi e kanë ilustruar përsosmërisht historinë, duke mos e neglizhuar në këtë përcjellje imazhi edhe veshjen karakteristike shqiptare të malësores. Stolit e saj dhe mënyra e pozimit, aparatin fotografik qysh në fillim u pa me shumë dyshim dhe pata vështirësi të madhe ta bindja se cilin që t'i bëja fotografi. Shumë fotografi të fshehta i kam bërë me një aparat fotografik të vogël, pasi për fat të keq kisha mbaruar filmat për Kodakun e madh që kisha, por isha në gjendje që të siguroja disa fotografi, të cilat shfaqje në këtë vëllim. Një mëngjes herët në të lindur dielli, isha duke ecur me lukën dhe palokun, kur na kaloi para një grua e re. Kjo është Mrika e Kolmarashit, tërhoqi vëmendje Luka. Kush është ajo? Pyeta. Mrika, gruaja që mori gjakun, ishte përgjigje e tij. 2 vjet e shkuar ajo ishte vajza më e bukur e fisit ton, dhe kishte një dozin burra të gatshëm për t'u martuar me të. Ajo u martua me Lecin, një djalë të zgjuar i anës së Pulatit, dhe një nga rojet e Bajraktarit, një lloj fiun. Një muaj pas martesës, Leci u vra pabesisht nga i vllai, i cili jeton të poshtë drinit të bardhë. Ky i dashuruar marrëzisht me nusen e tij, me Mrikën. Kur ajo mori lajmin, u shpërfitrua nga pikëllimi, por me ngadalë thuri planet për gjakmarrjen dhe duke mos pasur asnjë tafër të gjinisë maskullore, zgjodhi ta merrte vetë gjakun. Kësisoi, na la dhe u zhduk për gati një vit, gjatë të cilit ajo ndoqi hap pas hapi kunatin e saj, në Ohër, në Maqedoni, pastaj në Shkup, për Izren dhe në shumë vend të tjera, duke pritur gjithmonë mundësinë për të kryer goditje. Kjo ndodhi një pasdite, kur vrasi së shoqit po ecte në rrugën kryesore të Shkodrës, dhe ajo nxori koburen e Lecit nga brezi dhe ja shpërtheu atij tutje fytyrë. Trimëri për një grua apo jo, por nuk mbaron me kaq, vazhdoi ai. Me të vrarë vrasin, shkoi direkt në shtëpinë e prindërve të tij, pas një udhëtimi 3 ditore dhe i vrau Q2, që atëherë ajo është kthyer me ne. Pasi vdekjes së të shkretit Leci u mor haku, merdi keqja i vdiq, toja i me keqardhje, sepse ishte një nga mitja mi më dashur. Si që e dini, në kulturën tradicionale shqiptare, gjakmarrja është detyrimi shoqëror për të vrarë një shkelës nderi, ose një antar të familjes tyre, për të shtuar nderin e fisit, për të qenë papërjashtuar nga komuniteti dhe i barabartë ka rregullashe aso kohshme të së drejtës. Kjo praktik përgjithsi shihet si në përputhje me kodin shoqëror të njohur si kanuni Lektukaginit, ose thjesht kanuni i përbërë nga 12 libra dhe 1262 artikuj, ku ka rregullat ndryshme. Kodi ishte fillimisht një kod jo fetar që përdorej nga muslimanët dhe të krishterët një lloj. Mbrojtja e nderit është një komponent thelbësor i kulturës shqiptare, sepse është thelbi respekti shoqëror. Deri mbahet në konsiderat shumë të lartë sepse përkthehet ndër breza. Amanetet dhe historia mbahen në emrat e shqiptarve dhe duhen mbajtur në prioritet të lartë, edhe me çmimin e jetës. Prandaj kur një sulm personal me përmasa të frikshme lishohet ndaj një antarit çdo familje, duhet të pritet një dëmi barabart nga ligjet e kanunit. Disa nga veprimet që nisin gjakmarrjen përfshin vrasjen e një mysafiri, ndërsa ishte në mbrojtjen e zotit shtëpisë, shkeljen e pronës private, mos pagimin e i borgjit, rëndimin ose joshje, nëse përdhunimin e i gruaje. Kjo shpesh gjatë shumë generata nëse borgjit nuk paguhen. Ata që zgjedhin të mos paguajnë me jetën e familjarëve tyre, jetojnë në turp dhe izolim deri në fund jetës, të vurgosur në shtëpitë e tyre, duke pas hasmëri gjatë gjithë jetës me ata që u kanë dhënë borgjit. Rasti Mrikës, gruas që mori gjakun e burrit, e sjell me kaq originalitet nga britaniku William në librin e tij, shoqëruar me foto, është i rrallë në Shqipëri, por jo vetëm. Është pikërisht kjo karakteristike veçantisë së kësaj ngjarjeje ka arritur të jetësoj edhe të faktohet, duke mbetur një episod që tregon shqiptaren si një identitet nacional, ja konsideron sublime nderin dhe ligjësinë, si një mjet që rregullon marrëdhëniet dhe ruan balancat, në një realitet ku mungon shteti dhe mekanizmat i zbatuese.
Kështu shkruan autori Albert Vataj, cilit ju referova. Është me interes të sjellë në vëmendjen tuaj se çfarë thot kanuni maleve për gruan shqiptare. Po dëgjoni. Gruaja është e paprekshme, ajo është mbrojtur nga dora e huaj, si pas kanunit. Ndërsheku i shqiptarët i kanë ndenjur besnik kësaj kushtetute kanunore. Në raport me gruan, gruaja prandaj është nderuar, është respektuar, është vlerësuar, është ruajtur, është mbrojtur. Dhe shqiptarët hakmarrja ka kuasitur njerëz, por kur nuk ka prekur një grua në shenjë hakmarrje. Gjini e bukur është trajtuar jo gjithmonë mirë dhe me dashamirësi në kanun, por në aspekt në dhunimit fizik të saj nga dikush tjetër jashtë dorës së burrit. Dhe prekja, lëndimi dhe kompromentimi, ajo është ruajtur dhe është mbrojtur me xhelozi dhe fanatizëm. Po që lloj gjaksi mbi gruan, hasmi, që do duhej të mirë të hap, për nder të gruas nuk e bën gjakmarrjen, sepse gjaksi ka qëlluar bashkë me gruan dhe burreria kanunore nuk lejon që në sytë e gruas të çnderohet atë vritet burri i saj. Po që llove me gruan ke qëlluar me një dorzanin më të fort, po që llove me gruan ke me vete një beste për të madhe, me një ndorë të fortë. Në tilla rrethana pra, gruaja është e shenjtë. I huaj prandaj nuk guxon të vërdorë mbi gruan e huaj, edhe atëherë kur burri i saj ishte në gjak me hasmin. Pse mund të thuhet kështu? Kanuni maleve ka peshuar mirë këtë punë dhe në fund ka konstatuar se gruaja s'bjen në gjak. Madje edhe po ndodhi që gruaja vrau dikë, ajo përsëri nuk ka tagër të bjerë në gjak. Gruaja s'bjen në gjak, edhe me qilluese vret kënd. Por nëse hakmarës i vëdor mbi gruan e burrit, duke dashur që të hakmerët ndaj burrit, për mes goditjes që i bën gruas ti, duke e quajtur marrje haku, apo marrje borgji, hakmarës i apo dora si sërish ka bërë gabimin fatalet madhë, të cilin gabim kanuni nuk e falë. Madje këti janë dalon edhe burrit, me gjithë gja gruen për fajtë të burrit, prindi e sa i lypin arsye me kanun. Si pas autorit Suleiman Salihu, i cili i referohet kanunit, ne dim se mos marveshje dhe konflikte e zënka e deri edhe vrasje ka ndodhur, kur gruaja ka vrarë edhe burrin. Po, që mund të veprohet në tila raste? Do të hakmerët kush në gruan nga i vrari, nga viktima? Jo, përsëri kanuni e mohon këtë mundësi apo drejt për hakmarje. Me mbyt gruaja burrin me uquaj kunati me vra kunatin, pse ja vrau të vlanë, kjo sështë e përliqme në kanun. Gjaku i gruas bëhet krahas me gjakun e burrit, pra te pritës në gjakut burrit do ta përligjin gjindje e gruas. Kanuni shkon më tutje duke dhënë se çdetyra kanunore ka burri dhe çdetyra kanunore ka familje e gruas, prindet ka po vëllezrit e gruas. Me rrah, me përlyua, me vra gruen e burrit dore e huaj, nderen ja kërkon burri, varren e gjakun prindja. E parë nga gjitha anët, kanuni nuk lejon të vihe dore huaj mbi gruen. Po sot, çfarë ndodh me gruan shqiptare? Dhe është e mbrojtur si dikur? As pa, ajo në përkëmbet, poshtrohet, tregtohet, sepse shteti ka ngritur duar. Familja shqiptare është në krizë, shoqëria gjithashtu. Faleminderit.